Këtë vit është rritur numri i meshkujve të cilët kanë vendosur që në vend të nënës ata të përdorin pushimin e lindjes për të kujdesur për foshnjën, ndërsa nënat të kthehen në punë. Megjithatë, numri i tyre që kanë marrë këtë hap në krahasim me vende tjera evropiane është minimal. Meshkujt kanë të drejtë që të marrin pushim në vend të grave. Kjo e drejtë u mundësohet së pari herë në vitin 2009, ku ne statistikat i kemi prej vitit 2012, ku numri i meshkujve të cilët shfrytëzojnë pushimin e lehonis, të them kushtimisht, që zonjat e tyre dëshirojnë të ndërpresin, në vitin 2012 kanë qenë 19 persona, në vitin 2013 kanë qenë 16, në vitin 2014 kanë qenë 14 dhe vitin 2015 kanë qenë krejtësisht 27. Si pas Ramadanit, duke filluar nga viti 2012, kur fondi për shëndetësi ka filluar të evidentoj me ishkut që marrin pushimin e lindjes drejt në vitin 2015, atë e kanë shfrytzuar 77 me ishkuj. Si pas fondit për sigurim shëndetësor, në shumicën e rasteve, gratë pushimin e lindjes e ka një ose dy muaj dhe pastaj ua japin burave. Bëhet fjalë për gra ambicioze që shpejtojnë të kthehen në punë ose për gra që frikohen për vendin e tyre të punës. Si pas ligjit, baba i fëmijës mund të marë pushimin e lindjes, por sociologët theksojnë se burat ndjehen të rehatshëm, kur gratë të kryen gjithë punën edhe në shtëpi, por edhe rreth fëmijës. Mentaliteti nuk është një kategori e veçantë, nuk është tradit, por thjesht këtu bëhet fjalë për konformizëm. Pse unë të bëj diçka kur mund të bëj gruaja? Gruaja nuk i ka ato mekanizma që të detyroj burin të gatuaj, të kryej punët e shtëpis dhe në të njëjtën kohë të ketë punën e vetë. Kjo nuk del as nga tradita, se është rezultat i një konformizmi të psikologjisë mashkullore, që të fitoni diçka me pak punë dhe të ndjeheni mirë. Acevski shton se në vende tjera evropiane në të cilat burrat në vend të grave e përdorin pushimin e lindjes, këtë e bëjnë sepse janë racional dhe të arsyeshëm. Ata janë të liruar nga paragjykimet se larja e rrobave, gatime dhe kujdesi për fëmijët janë punë vetëm për gra. Në Maqedoni, burrat janë në mendime të ndara për atë se a do të merrnin pushimin e lindjes në vend të gruas. Disa shprehen se janë për, ndërsa të tjerë thonë se kjo është punë e grave. Burrat kanë të drejtë të marrin pushimin e lindjes në vend të grave, ndërsa gruaja t'i kthehet punës së saj. Ju a do të kishit bërë një gjë të tillë? Ne. Jo, gruaja duhet ta marr. Zoshto da ne. Pse jo, mendoj se kjo është e barabartë. Sa ka të drejtë gruaja mbi fëmijën, po aq ka të drejtë edhe burri. Da. Po, po. Ne, jo, jo, nuk do ta merrja. Kjo është e drejta e saj. Ndryshe, sipas ligjit të drejtën për pushim të paguar e kanë ose nëna ose babai, me kompensim për 9 muaj, në vlerë varësisht pagës së përdoruesit të pushimit të lindjes. Nëse babai dëshiron të përdorë të drejtën e pushimit të lindjes, në fondin e shëndetësisë duhet të paraqesë certifikat lindjeje për fëmijën dhe vërtetim se nëna po kthehet në punë. Sipas ligjit, nëna nuk mund të kthehet në punë brenda 45 ditëve pas lindjes. Kur të kthehet në punë, atëherë gruaja ka të drejtë për një pauzë të paguar për ta ushqyer me gjithë fëmijën, për një periudhë prej 1 ore gjysmë, dhe kjo dukuri zgjat derisa fëmija nuk mbush 1 vit.